Viroza Destinës kanë prekur një numër të konsiderueshëm grup moshash të vogla në qytetin e Fierit, ku çdo ditë paraqiten në urgjencën e pediatrisë rreth 50 fëmijë. Sipas mjekes pediatre Albana Xhiu, virozat janë në rritje në këtë periudhë të vitit jo vetëm për shkak të luhatjeve të temperaturave, por edhe si pasojë ndryshimit të paternit klinik të virozave. Me shenja klinike të enterovirozave, pra temperatur, diare, të vjela dhe dehidrim, ata fëmijë të cilët kanë nevojë për rehidrime ditore, pra për një asistencë pak më të zgjatur në kohë, qëndrojnë pranë repartit ton ditor dhe marrin ndihmën e parë për të vazhduar mëtej trajtimin ambulator në shtëpi, ndërkohë që ka mesatarisht 5 deri në 10 fëmijë që kërkojnë trajtim pak më të zgjatur dhe qëndrim pak më të zgjatur në spital. Po sipas mjekes pediatre, simptomat virale të fëmijëve janë temperatura të larta dhe dehidratim, duke dhënë edhe këshilla për konsum të lëngjeve. Parashikja është e shpërndarë, pra kemi edhe nga Fieri, qyteti edhe nga rrethinat parashikja. Nuk mund të themi që ka fluks të shtuar, por ka një ndryshim të paternit klinik që paraqitet. Pra nëse në muajt e parë të vitit ne kemi patur viroza respiratore, tani kemi kryesisht enteroviroza. Në rajonin e Fierit raste të rënda nuk ka patur, ndërkohë që shtrimet në spital shkojnë nga 10 deri në 20 raste në ditë.